Iriu Lazar Pala, i cili humbi kontaktin me familjen pak ditë më parë, u gjeti mbytur në rezervuarin e fshatit Sjepuar në Berat. 23 vjeçari, i cili vuante nga problemet e dëgjimit dhe të folurit, ishte zhdukur prej datës 14 mars, ndërsa familjarët e tij kishin bërë denoncim në polici. Pas kërkesës së familjarëve dhe dyshimeve se ai mund të ishte mbytur në rezervuar, polumbarët e RNA-s nisën kërkimet për gjetjen e trupit të tij. Mes ditën e kësaj të njëjtë, trupi i Pajeti Lazarit u gjet në thellësi të liçenit të Sjepuarit, ndërsa ai është dërguar në morgun e spitalit të Beratit për ekzaminime mjeko-ligjore. Banorët e fshatit, duke shprehur keqardhjen për ngjarjen tragjike, tregojnë se Iriu nuk kishte asnjë problem apo arsye për t'u vetë hedhur në ujërat e liçenit, pasi sipas tyre, ai ishte një djalë i rregullt dhe i dashur me të gjithë. E mirë qetë kështu, mirë të mua, mirë të larta në ushqim dhe mirë të në kafe. Ne ai duan. Nuk dëgjonte, nuk fliste, po ishte njëri që kuptoi, çdo njeri e kuptonte ku fliste dhe ku dite përgjigjen. Ishte një i dashur, çu shumë i mirë, më shumë normal. Mu shkoja shumë, bile shkoja shumë e përshëndesja e përqafoja, vinë donë të vinë dhe gjandese, kanë të dy dele, vinë rritë me mua, bende mua betë. Nga na tjetër, policia e Beratit thosë në trupin e viktimës nuk janë konstatuar shenja dhune, pas qyres para praket e trupit. Me gjithë të, dyshimet janë se gjarja mund të jetë aksidentale.